Nuk ka pasur asnjë investim në sektorin e kurudhor në 30 vitet e fundit. Sektori i haruar në kaq dekada duket se po rizgjohet. Ndodhem në stacionin e kurudhor të Milotit. Në 12 mars deri në 13 qershor, në këtë linjë e kurudhore do të vazhdojnë të vinë trenat nga Veriu për të shkuar në drejtim të Laçit për një veprimtari që njihet në Laç, që është Shnandoll. Kjo është e kurudha e cila me thënë të drejtën nuk mund ta mbaj dot këtë emër, për shkak se nuk ka asnjë çast të mirë të rehabilitimit të saj. Nuk mund të quhet e kurudh. Ne do ta shohim më pas me operatorin Gerry Lasku se si ka devijuar, se si është deformuar, se çfarë ka ndodhur pikërisht me këtë e kurudh, me këto shina. Duhet patjetër një ndryrje emergjente. Unë nuk e di se si do të vinë udhëtarët nga 12 marsi deri në 13 qershor, por gjithsesi autoritetet këtu, inspektorët, janë në krye detyrës dhe ata kërkojnë që çdo gjë të jetë në rregull për të realizuar atë që me të vërtetë kërkojnë qytetarët dhe banorët e Veriut të Shqipërisë. Edhe për këtë vit, në shinat e konsumuara dhe me trenin e dekurshëm po gjithashtu të konsumuar. Por me shpresën se nuk do të jetë e largët dita kur në vend të grumbullit të ekurave që quhen tren, të kenë mundësi të udhëtojnë si gjithë njerëzit kudo në botë me një tren elektrik dhe modern. Sektori i kurudhor ka qenë shumë i rëndësishëm dhe domethënë përpara viteve 90. Ndërkohë që mbas viteve 90 ka kaluar një periudhë disi pezulli apo mbijetese, ndërkohë që në 4-5 vitet e fundit edhe pak më tepër ka fituar vëmendjen e qeverisë. Shqipëria po kryqëzohet nga shinat e hekurta, duke hedhur një hap të rëndësishëm që nuk e kishim parë në 30 vitet e fundit.